përgjeshme në veri të Kosovës, në Mitrovicën e veriut. Përshëndetje edhe për ty, nërtel mbrëm ratorës 23:50 në lagjën Kolashinkë në Mitrovicë të veriut, ka ndodhur një shpërthim në një granatë dore, të cilën një person i maskuar e ka hedhur nga një hotel, ku nga i hotel ka ndalur tre persona, ku kanë vetur së lënduar pas shpërthimit dy persona, njëri ka lëndime më të rënda dhe tjetëri është jashtë rrezikut për jetë. Në fakt, si pas informacionëve të fundit, deri më tani, bëhet e ditur se të dy, në fakt të dyshuarit të cilët kanë qenë në këtë konflikt janë të nacionalitetit serb, por që nuk ndërlidhet me konflikt ndëretnik, apo me që edhe policia na i ka konfirmuar këtë, por që bëhet të ditur që të njëjtit pra kanë pasur disa probleme me vetë dhe pas kësaj ka ardhur edhe deri tek hedhja e një granate dore, ku janë demoluar edhe 7 vetura, ku në mesin e tyre janë një vetura me targat e Republikës Kosovës, ndërsa 6 vetura të tjera janë me targat Republikës së Serbisë. Ndërkohë ka pasur të shoqëruar nga ana e policisë, pavarësisht se pra janë të nacionalitetit serb dhe mund të ketë qenë një konflikt edhe i çastit. Në fakt policia e Kosovës janë duke kryer hetimet pas këtij rasti, me që sapo edhe kisha një komunikim me zëvendëritorin e policisë për rajonin e Veriut Vetan Elçani, i cili tha se hetuesit tashmë janë në terren dhe janë duke mbledhur të gjitha hetimet që rasti të zbardhët sa më shpejt dhe që kryesit pra e këti problemi të dalin para drejtësisë. Që ka vlenë të dhe këtë në tëmë se njëri nga personat e lënduar nga hedhja granatës e dorës pritët sot të dërgohet në Beograd për të marrë trajtimin mjekësor me që dëndimet e ti janë më të dukshme dhe gjendja ti është pak më rëndë, ndërsa personi tjetër si që potencova dhe më rëndë është jashtë rrezikut për jetë është duke u trajtuar në qendrën e mjekësisë pra emergjente në këtu në Mitrovicën e Veriut, ndërsa në fakt me sa ishëm edhe të gvendin gjari që pom që veturat aty ishin të rrëtëkuar me shërit dhe ta shmo policia janë duke i për të gjitha hetimet që të cilat do të qojnë në rrugën e hetimit dhe dheri në përfundim të mdedhës e të gjitha provave nga tereni, besoj se ndoshta dhe do të dalim pasaj dhe tajet të tjera se si ka ardhur dheri të këtë konflikt në dy grupeve mbrëm rraturës 23:50 në Mitrovicën e Veriut. Ndyrko, Venar, ju keni qënë vetë në Mitrovicën e Veriut. Situata atje është e qetë, pra ndryshe nga çka qënë më përpara dhe pavarësisht këti incidenti kemi prani edhe të policisë e Kosovës. Po, nërte, në fakt situata në pjesën veriore është e qetë, por është e breshtë, në që ende ka grupe të cilat tentojnë të krijojnë destabilizim në pjesën veriore të Kosovës, në që ende ato grupe janë duke lëvizur në 4 komunat veriore, ndërsa grupe ka numër në dështa në të mëntejnë ashtu më të vogër të rasteve të cilat ka ndodhur në pjesën veriore, si qemi mësuar të shohim herave të kaluara dhe rastin e fundit të 24 shtatorit në Bojnsk. Situata është e qetë, në fakt para disa javësh ka pasur disa rastet të tjera të cilat ka ndodhur, por që nuk kam në dëme njerëz, vetëm dëme pak materiale, ku kemi pasur një rast ku është hedhur një pirotehnik edhe në stacionin e policisë të Kosovës, para disa ditë që ka pasur edhe numër më të madh të policisë të Kosovës në pjesën veriore, me që edhe festat e serbëve këndej mund të gjallin dhe njerë të tensione, se të ta bëjnë edhe nëzitje tek qytetarët e komunitetit serb me muzikë nacionalistë dhe me gjërat të tila, por që situata mbetës shumë e qetë, me që edhe policia Kosovës janë në gjithë pjesën e teritorit Republikës, në pak pjesën veriorit Kosovës të Republikës Kosovës, vlenë të teksohet edhe se në komunën e Leposavicit ku ka qëndruar pjestarët e korit të njëtë tashmë janë ljarguar nga komuna e Leposavicit, ose janë vetëm policia Kosovës të cilët janë duke u kujdesur për endin dhe qëtësin publike, ku aty është pra dhe kretari duke vërë punën e ti, ndërsa në tri komunat të tjera endë janë pra pjestarët e korit bashkë në policinë e Kosovës të cilët për kujdesin që situatat të jetë në kontrol edhe pas atyre deklaratave të cilat i ka lëshuar edhe kreministri Kurti se
ka grupe të cilat janë duke u shërbitur për gjatë kupirit Serbi Kosovë dhe jemi duke parë pra këto zhvillimet e fundit si mjetet pra apo mundësimet më të policisë së Kosovës të cilat kanë rritur me gjerencë në pjesën veriore që të mos ketë ndonjë sulm të mundshëm nga Serbia, grupet e Serbisë. E qartë, Venan, unë të falenderoj. Falenderit për gjitha këto informacione që na përcollet drejt për së drejti nga Prishtina, do t'jemi dhe herë të tjera së bashku. Ditë mbarë dhe falenderit.